Brother, ky emër që mban në vete dram, përleshje, emocione, kriza të mira e të meta. Emër ky që përgjatë 102 ditëve na dha material të flasim, të komentojmë, të paragjykojmë e të gjykojmë, duke nxjerrur në pa të mira e të meta, të bëma e të pa bëma. Duke komentuar finalist e fitues, duhet ky, duhet ajo. Tani në 1Z jemi për fituesin e merituar lëndrimin. Kemi parë ndër vite fitojnë banor që dinin të krijonin tensione, të bënin aleanca apo thjesht të dominojnë në debate prime pas prime, vetëm me zë të lartë. Ladies and gentlemen, may I have your attention please? Thjesht është një realizim I ëndrës tem që e kum pas për shumë vjet. Listen to me! Mirë po, koha na tregon që jo çdo gjë e përsëritur është e duhura. Njerëzit duan ndryshime, çfarë do që janë ato. Në sezonin e 4 të Big Brother VIP Kosova historia ndryshoi në atë formë që jo çdo kush e parashikoi në nisje të sezonit. Shpallja fitues Lëndrim Mekajn tregoi që publiku dëshiron ata që nuk ju janë të tepërt, të imponueshëm e dramatik vend e pa vend. Mos fol më shpinë. Nëse veç që kujtohet unë prej fillimit, kur jom hi në shtatë nestrit, veç që bëj shajgare paka shumë me banorët edhe ju thesha që unë jom fituse, kështu se prej ditës parë ma ka një zemra. Edhe rrugtimi u shkon diçka crazy edhe jo mundu me shiju çdo moment, do me thonë se kom kursy as edhe një emocion, as kur gjo, thjesht qam ka ardhë, e kom bo që ashtu që e kom një edhe muna me thonë që është nështa eksperienca ma e bukur që e kom bo deri qëtash. Që si bi pishman as edhe një herë për kur gjohet. Me të thonë drejtë, na kur jena mrena nuk e dina kur gjo qa ka bohet, as heq që shëm pun t'jasht, për one personalisht paka shumë e kom pas atë bindjen që, okej, muna me kon nice jashtë, ama në momentin që kom dalë edhe kom preka dashnin e njerëzve, o kon wow, adin kështu që edhe I tash vet me vete, edhe nëse nuk e fitoj, adin unë realisht isha pas kon fitus, nëse se fitoj çmimin, se dashnia është tjetër nivel. Tu nis prej fëmijëve deri te moshat e vjetra, do me thonë, me cilin do person që takona në rrugë ose hasin të që kërkojnë me më taku ose me fol diçka, fjala e parë që e thojnë është ma në fund e ka fitu dikush që e ka meritu dhe është komplimenti ma I bukur najherë, kështu që për një me është diçka wow. Lëndrimi ka qenë ngacmues, empatik, I dashur dhe me momente qesharake. E kemi parë në debate të forta e në momente të këndshme. Loj ose jo, gjithçka që ai bëri ja ka mundsuar prekjen e fitores. Por prap vlen pyetja, a ishte gjithçka thjesht një loj? Diqysh gjithmonë u shkon problem për mu me definu lojën tem, se thjesht jom kon vetvetja edhe çdo ditë thjesht ja paraqit vetës si qëllim e jap 100%. Edhe ka njerë normal jonë ato ditë kur ti nuk njesh mirë emocionalisht, ose kur e ki naj sulm prej banorëve, ose thjesht nuk je mirë nashta edhe me gjendje shëndetësore për shkak të keq ushqyerjes, që ti nuk e njeh një dietë t'rregullt edhe tëna që të ndikojnë që nashta ti mos me pas një performancë duhur, po gjithmonë e kom cek që jo mundu me jap maksimumin edhe even at my lowest jom kon nashta shumë ma nice se sa do lojtar pa dash me ofendu kur kanë në primin e tyne. Primin e tyne ta qojna në performancën që e kam pas. Kështu që thjesht ju mundu me kon aktiv, po e shoh edhe atë pjesën që kur ti him fuqishëm edhe nuk nalesh edhe në momentin që nashta e ki performancën pak ma low, vret një ndryshim drastik edhe në shtëpi edhe prej publikut jashtë edhe për çta nashta është vret ajo mungesa. E saj për këtë fundit, thjesht dyqysh, okej, tashin ato shku ka fundi edhe po du me shiju njajt, kështu që thjesht me një farë mënyre I pa ta thonë vetës sikur në fillim, adin. Mu knaq, me shiju çdo moment, me këcy, kush do me bo laf, kush do me bo debate, edhe pse në finale mbetën, do me thonë, u kon një pak qetësia, apo din në gjithë se cili u kon ato menimet e veta, qa u ka bohet, pak nostalgjik, apo din të undi, po në përgjithësi u kon kështu shumë nice. Ndër të gjithë banorët dy veçohen kur flitet për përfshirjen totale të lëndrimit. Eliona dhe Klodi morën zemrën e tij dhe bën që mbi të gjitha ai t'i konsideroj ata miq të vërtet, pavarësisht uljeve dhe ngritjeve që treshja mund të ketë pasur. Raporti si me Klodin, si me Elionën u shkon real, edhe jashtë është real. Normal tash gjithë secili ka angazhimet e veta, përndryshe me Klodin e kam prap një raport shumë të afërt pasi që jena
shok ma shumë apo den, njajtë edhe me Elionën, po Eliona i ka punë të veta që nashta pak edhe menaxhmentin e kështu që nuk mundem i bua den shumë sene bashk, po funditës dyt i kam shumë shok të mirë edhe shumë respekt për ta. Me të hyrë në shtëpi, lëndrimi fokusin e sulmit e kishte te Benita, që me kalimin e kohës u bën njëra ndër banorët me të cilat ai shpenzoi kohë të mirë. Me Benitën realisht në fillim unë e kom pas ngacmu tepër, edhe Benita është një prej personave që pa marrë parasysh që ai kom thonë, pa marrë parasysh që kom guc, nuk kam ujtë kur me maj kështu hatërmbetje, edhe muna me thonë që është konë edhe një prej personave që shumicën e këshillave që ja kom dhonë nuk kam pas të bëj kur gjo me loj, po thjesht e kom dje kështu prej zemrës se për një me Benita është një qikë shumë e mirë, me një zemrë shumë të mirë, edhe ka dëshmu dhe mrena në big se Benita për një me është e mirë, vlla, po thjesht e ka atë ekspresivitetin e saj pak të prunë kisha mujt me e qujt, apo den edhe tensionohet te për letë, se për ndryshe nashta ka fundi o ko një prej personave që jom knaq mas shumë t'ja din. Pas banorëve me të cilët muhabeti i eci vaj, është dikush që nuk heziton ta konsideroj të padurueshme. Nashta kisha mujt me cek Alben si një prej personave ma të bezdishëm në shpe, normal e ka pas edhe Alba një anë që e ki pas shumë rallë ku o konë nashta ka njëre shumë vetvetja dhe o konë funny without trying to be funny dhe adin që ajo pjesë e Albes o konë tepër nice, adin me nejtë me to e kështu, po diqysh o konë shumë e bezdishme se o konë ripërsërica, po den i ka thonë fjallë të njajta 100 herë. E nëse akoma po dyshoni, pos miqve, lëndrimi konfirmoi se brenda Big Brother krijoi edhe simpati për një vajzë. Simpati, po, normal. Për kënë? Po tashu këtë pjesën e punën e simpatisë, jo denin big që shbohen senet e mdoja, pelqimet, simpatijat. Po dhe tash po du me di ta ke shkuptuat edhe jash kjo puna e pelqimit e simpatisë e kështu. Ja, po baja i gare. Po, realisht një prej qikave që u konë mas simpatike për mu shkonë Aurora, që është hala normal. Kafen se kena pi hala me Aurorën, e di që ka me mytë, po kena ko. Knena jena, s'po ikim kur ka. Kështu që pijet kafja. Rrugtimi i fituesit të këtij edicioni ka qenë me plot ngjyra. Ai ka kap viralitetin jo vetëm në shtete shqipfolse, por edhe më tej, duke e bërë lëndrimin që nga kjo eksperiencë tutje të ketë kontakte edhe me të famshëm të huaj. Ekskluzivisht e zbulon se bisedoi me aktorën turke Demet Özdemir. Top momenti u shkon kur e pash që aktoria turke Demet Özdemir ma kish pas bo follow edhe dje po mdo këtë ja kom që një voice për me falimderu e kështë, edhe ma ka këthy që aden lëndremi e kon një prej favoritave të mi, më bëhet shumë qefi që e ki fitu, e kemi rritu, shpresoj që kena mu taku një det, shëndrit me dritën tone dhe të dua. I was like, wow, apo den, për një me crazy, kështë që kënë ashtë kon një prej momenteve kështë ma të bukra. Privekla në Kosova ka zbuluar se pos me të huajt, edhe yjet shqiptari kanë bërë zile në telefon lëndrimit, që mbi të gjitha është një artist në fillimet e karrierës së tij. Nuk e prita me kon estrada që kaq humble ta quim, apo den realisht e ko marrë shumë support prej tyne, gjë që pak më ka befasu, për të mirë, normal. Kështu që po, jo në tregu nice, ka pas kështu support, oferta, apo normal, që tash e kena marrë pak me ma qetësi, me kësyr qka është ma mirë për mu, apo den me kësyr ku muna me bo diçka ma shumë, me cilin label pe qujna muna me bashkëpunu që ka me kon i mirë për mu ose për mi arrit sene që unë e du. E një gjë për të cilën të gjithë interesohen është nëse lëndrimi ua ka bërë vendin shumës së parave të fituara, që qenë plot 124.000 euro. Me pare, normalisht unë jam artist edhe krejt e dina shpenzimet se sa të mdoja janë në këtë industri, kështu që kom i shpenzu ose ma mirë kom i investu në vete, në artin tem që me i pru senet ma të mira. Nështa edhe janë të i kalu pritshmëritë e qëllimeve të mija, gjë për të cilën jam gjithmonë faleminderues.
Pra, ky ishte lëndrim i para 4 muajve dhe ky lëndrimi pas daljes nga shtëpia. Hyri si konkurrent në shtëpinë e Big Brother me pak ndjekës në rrjetet sociale. Gjatë qëndrimit në shtëpi, ai kaloi shifrën 100.000 ndjekës. E sot ka koha për zemrat e mijëra shqiptarëve që e duan për djalin që është, për çka dha e do të vazhdoj të jep në botën e artit e televizionit shqiptar.